Dar satani ftoi zotëri Hysen Berisha, ish bashkëluftari i komandantit Salim Çekaj. Dashur bashkëluftar, veteran, invalid e familjar dëshmorë që pyrshot shumë të këtu në diasporë. Shumë të dashur bashkëluftar në diasporë, bashkëveprimtar që hecet në hapë në rrugtimin e lirisë për krah Sali Çekut, nuk do të përmendem nëse kam mungel bërse, gjithë me dëshiu thëmë eme. Nderuar përfaqësues fuqiplot i shtetit Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj ambasador Beç Cufaj, nderuar kryetari drenas zoti Ladroci, përfaqësues i familjes Ladishme Ladroci, nderuar dhe shumë i respektuar komandant Kastriot Hoxha Çebure, gurthemele doktrinore të ushtrisë së Kosovës, me theks shumë i ndëruar bashkëluftarë ynë koshore, lideri i qamve, presidenti Republikës Qamërisë Meselin Hok, zëtë Festim Lato, shumë e shmura familje Sali Çekut. Dhe qanë ti du me dadhue një burë të madhë, që kështu përdu kësa është bebe, ala, Sali Çekut në rritë. Lejoni që në emrin tim personal, bashkë luftarëve të brigadës 138, Agim Ramadani dhe gjithë luftarëve të ushtrisë territoriale të Kosovës në Koshare, në emrin e ish komandantit të kësaj lufte, tani ministrit mbrojtës të Republikës Kosovës, zotit Rustem Berisha, që përshëndes gjithë. 20 vjetorin e luftës së Koshares, por karakterizon tendenca Serbisë për të rikthyer në Koshare dhe midis shqiptarëve gurë të kufirit, të cilët i zhberi dituria, angazhimi dhe lufta e Sali Çekut me bashkëluftarët. Kam biseduar me gjithë ju tash 22 vite dhe duhet ju them pse po e them Sali Çekut me bashkëluftarët. Dikush mund të thotë apo pretendoni se në Berisha apo ndonjë tjetër me personalizue luftën e UÇK-s. Jo, po shpjegohet nga librimi përkujtimur me këtë rast. 20 takime janë bërë për qendresën në rënën heroike të Saliut në Koshare. Kanë filluar duke treguar për angazhimet e tij në instalimin e institucioneve të Republikës së Kosovës mbështetur në kushtetutën e Kaçanikut. 10 vite përpjekje politike ushtarake të Salës ishin grumbulluar në fshatin Papaj Tropojës afër 300 luftarë shqiptarë nga gjitha viset e tokës lire. Sali Çeku ishte frymëzimi i tyre, ishte shpirti luftarak i spartanëve modern shqiptarë në atë luftë. Marsi vitit 98, institucionet Republikës Kosovës ua kishte harxhuar mandatin e fituar nga zgjedhjet e parë. Kështu që presidenti Ibrahim Rugova kishte shpallur zgjedhjet e reja. Aktivistë dhe patriotë shqiptarë kosovarë organizuan procesin zgjedhor në okupim dhe për herë dytë, edhe përkundër afro 100.000 trupave serbe, policore të Miloševićit, shqiptarët rizgjedhën doktor Rugovën, president të Republikës Kosovës në luftën e shqiptarë. Ushtria serbe morën në kontrol tërësisht jetën civile duke ushtri okupimin dhe jutën ushtarake në tërë territorin e Republikës Kosovës. Miloševiqi kishte nxjerrë tashmë ushtrin nga kazerma dhe kishte vendosur në pozicion e luftimi. Adem Jashari,
Tash hero i kësaj lufte, i kishte bërë gjitha përgatitjet për të mbrojtur pragun e shtëpisë dhe ekzistencën shqiptare në tërësinë territoriale të Republikës Kosovës. Betyrja e Demja Sharë. Kundër ushtrisë dhe policisë bolshevikiane, ishin përditshme, fitore që korte ndër këto betyra, ishin shndruar në diell shpresë për shqiptarët të okupuar. Ndërsa për shqiptarët mërgim, ishin shndruar në kushtrim të hapur, të cilin e lexoi Sali Çeku dhe nisi punën për përgatitjen e Ministrisë së Mbrojtjes, e cila do t'i merrte detyrat nga Kushtetuta e Kaçanikut. Dhe do t'i shkonte sa më parë në ndihmë ushtrisë shqiptare të Kosovës, të prirë nga komandanti Adem Jashari. Këto përpjekjet të Saliut dhe rezultuan me marrëveshjen e Oslos, ku faktori shqiptar, ushtarak i uniformuar dhe politik, vendosi për formimin e Ministrisë së Mbrojtjes dhe forcat saj të armatosura, si dhe zgjodhi kolonel Ahmet Krasniqin, koordinator të Shtabit Suprem. Sa i fitoret shqiptarve, ushtria serbe ju kishte përgjigjur me rrëthimin e shtëpisë së komandant Adem Jasharit prekaz, i cili pas luftës heroike traditore bije bashkë me tërë familjen, 7-7-10, për të shndruar rrezet lirisë së Kosovës nga e ditë e deri në përjetësi. Në marsin e këtij viti, ushtarakisht sulmuat edhe Dugagjini, dhe me këtë sulm ushtria milishoviçiane e shpalli gjenocidin e hapur ndaj qenies shqiptare në Kosovë. Lufta në Drenisë, në Dugagjin, e shpalli mobilizimin e përgjithshëm të kombit shqiptar për t'i dalë zotat dheu. Presidenca Republikës Kosovës hapur u bën thirrje shqiptarëve të mos braktisni votrat tuaja, por të mbroni pragun e shtëpisë, ndërsa arena ndërkombëtare njofton për gjenocidin që ushtria dhe policia serbe po ushtronte në Kosovë. Në rrethana të tilla, legjenda e pavërtetshme e ushtrisë shqiptare të Kosovës, Sali Çeku, kthehet në Tiranë dhe bashkë me komandantin Ahmet Krasniqi marrin detyrën kushtetuese për organizimin, planifikimin dhe implementimin e planit për shtrimin me luftë të Republikës Kosovës. Frytet e këtij angazhimi, në qershorin e vitit 98, nisën për në Kosovë formacionet e para ushtrisë rregullt të Republikës Kosovës. Komandanti i shtabit suprem të forcave armatorë të Republikës Kosovës u adresoi detyrën e njësive dhe flamurin e luftës me urdhrin për shtrimin e Kosovës. Sali Çeku ishte krahu tjetër i shqiponjes së Adem Jasharit në luftë. Fitoria e betejës plus informacion të rregullat të UÇK-s ndryshuan të gjitha raportet në teren, si dhe qasjen për luftë në vazhdim. Shteti i Serbisë tani intensifikoi luftën subverzive. Qeveria Republikës së Kosovës në mërgim fillimisht ndaloi financimin për aktivitetet e presidencës së Republikës së Kosovës, ndërsa armatimet e nevojshme dhe të premtuar për forcat e ushtrisë së lirimtare në Kosovë, të komanduar nga e proni Tahir Zemaj, nuk arritën kur nuk arritën. Pra partës dhe përgjes të institucioneve shtetërore dështuan për të përmbushur obligimet e tyre kushtetuese. I gjendur këtë rrëthim, Sali Çeku gjendë korridorë dhe nisët për të arnuar qarit që Serbia i kishtë shkakuar në prabavinë në thejot ti. Përpjekja ishte titanike, por aja rriti të rivendoste në funksionim tërë sistemi. Ndërko, Serbia kishtë intensifikuar operacionet e ushtarake duke ja rritur që të rëthante në rikëthente në nëkupim të rritur të shtiruar për nga UÇK-ja dhe duke rëthuar ngusht edhe formacionet e rregullta të UÇK-s në shatin Isnis dhe Luk Barani. I gjendur në të situatë të tjilë, kolonel Krasniqi, komandant i shtabit suprem të UÇK-s, për të shmohur një masakrët në gjajshme me Srebrenicën, urdhëron për të rheqen në Republikën e Shqipërisë, komandant Zemën me detyrën i organizimin, i armatosjen dhe rinisin e luftës nga kufirë dhe në shtrimin e plotë Kosovës. Qeveria socialiste e kohës së Shqipërisë e dalë nga revolta popullore vitit 97,
funksionalisht as vetë nuk ishte shtrije në tërë teritorin e Bllikës së Shqipërisë. Zonat e tëra kontrolloheshin nga bandat armatose. Armata e Shqipërisë tashishtë rënuar. Policia po ashtu. Dhe ky sistem improvizuar qeverisjes u mundëson të operimin në Shqipëri mekanizma dhe shërbime sekrete milosheviçiane. Këto operime, pothuajse kishin legalizuar takimin e Kretës, një cuk tjetër shqiptare, qabrije që enda është në okupimin e Greqisë. Të dashur pranishëm, 20 vjet e barta brenda shpirtin tim pyetjen, pse doktor Rugova, edhe pas gjitha këtyre dështimeve, nuk e shkarkoi kryeministin Bukoshi dhe të armante kryeministin qeverisë së luftës, kolonel Ahmet Krasniqi. Kiri Sasaliu e armën të institucionë të Republikës Kosovës. Serbia intensifikoi fushatën e përndjekës shqiptarëve të Kosovës në përmasa genociti. Ushtria Milosevicit po zbaton të planin patkoj. Kishtë refuzuar në shkrimi marrëveshjes në Rambuje. Dërsa në kryeqytetin shqiptarën në Tiranë, përmes dorës së zezë, kishtë e vrarë komandant Krasniqi. Në Prishtinë, me datë 1 prill 1999, kishtë arritur të mirë i penë, duke u dërgua me përkujdesje ushtarakën Beograd edhe president Rugova. Ushtëria Milosevicione ndërkohë u përkujdes që ta vrasë dhe përshkatim trurin e organizimit politik shqiptarëve të Kosovës, akademik Fëmija Goni. Jo mizori serbe, ja kishtë arritur që me eliminimi dhe vrasje me paralizuar çdo çelësi të shtetit të Kosovë. Sali Çeku ishte mbetur i vetmi institucioni që limante e ndëgjallë shpresat e shqiptarëve për lirin dhe shërim të Kosovës. Unë gjithë në qendrës të vitore ushtarakën pëshatin Papaj, o dhe krasit shqimës mbi kokat të uce oficerve të ushtrinë shqiptarë të Kosovës, dhe për kratës të mërish, Agim Ramadani, e oficerve luftetarë dhe të tjerë të grupit operativ 3, unisë dhe ku këgëditur për vdekje në rrasë e karunën e koshares ushtrinë e Slobodan Milošević. Pas rrezëve të lirisë, lëshuar si shpresë për popullën shqiptarë, zanë penë në Kosovë, por edhe për refugjatë dhe për kombe, në Tiranë e Shqipërisë, u mlodhë kryesia e dekesë, duke e shkakua ndërtyrë nga detyra presidentit doktor Rugovën e marrën penë. Mirë po, për habilje ti e këtë njerëzve nuk e emroj Sali Çekun, ushtarakën e gardionin e kushtetus Kaçanikut, president e asaj pjesët të Republikës Kosovës të shliruar me luftën e ti heroike. Këtë dy pytje, por ndojnë që dy dekada shpirtin tim edhe të luftarëve të pajë për të Republikës Kosovë, shtetë sovrani pavarë. Shpresoj të gjenjë përgjigje shkencore sa me parë, nga se mendoj unë përgjigja në këto dy pytje e ngritë funksionalitetin e Republikës Kosovës në nivet shtetit. Të dashur bashkëtetarë, për 20 vite i heshtëm edhe shumë pytje tjera, të cilat do të shemrin piramidën e të pavërtetës dhe improvizimit të historisë. Por të bësh histori për historinë, do të thotë të lërë gjurë faktet të dokumentushme. Na mjafton të thejme të vërtetën dhe jemi të sigurë se nuk gabojmë. Ne po ndërtojmë një shoqëri e qytet të qytetëruar, ku se cili duhet të marrë përgjegjësitë e tia. Këto vite të shtetëpresë në liri, kemi reflektuar deficit kulturor institucional. Ndaj rrezik permanent i procesit, jo rrallë, është konsiderimi i suverenitetit qytetëror si mjet për të abuzuar me pushtetin. Në Kosovë para luftës, ne luftuam për liri, si kategori pacienit nuk mund të jetonim si kam. Tani ne duhet të vendosim drejtësinë për të ndërtuar paqen. Kur s'kemi qenë më të lirë për të bërë vepra të mëdha, nuk duhet ta na mungoj nga dëshmëria e sakrificës për të vërtetën, nëse duam ta fillojmë ndryshimin. Kur për ta bërë këtë, duhet veshur çizmet e ndërgjegjësimit, e të pyesim veten tonë nëse jemi krenuar për atë çfarë kemi bërë deri tani. Mjekla nuk është porta e vërtetës. Ndaj dhe e vërtetë është rrallë herë e pasër dhe nga një herë jo thjeshtë. Por, sakrifica veteranit të luftës së lirisë për Kosovën, dëshmorit e herojtë Kosovës, nderit kombit Sali Çeku dje, na frymëzon që ne sot të marrim vendime guximshme për popull dhe vendin tonë. Zoti e beqoftë trashëgiminë politike të Sali Çekut, amanet për brezat që Kosova të jetë vetëm shtet demokratik dhe i pavarur. Ju faleminderit.